Shkrimtari më i ri i Gostivaras, Nevri Ademi, ka promovuar librin e tij të parë me poezi. Ai vjen me ditari i dhimbjes sime për të vazhduar një rrugëtim të gjatë. Në ceremoninë e zhvilluar në Pallatin për Kulturë, ishin të pranishëm drejtori i gjimnazit të Gostivarit, familjar dhe shok të Nevriut, njerëz të artit dhe dashamir të fjalës së shkruar nga qyteti. Libri ka një strukturë të ndërliqme poetike e ndarë në 5 pjesë: Qelsi i humbur i dashurisë, Pranvera në vendin tim, Zemra e nënës, Gjaku im është gjaku im dhe Dedikuar Zoti. Të gjitha këto një relacion i vet autorit me atë që shkruan, duke prekur kështu çastet më të mira dhe më të hidhura që ka përjetuar, edhe pse mjaft i ri në moshë. Frymëzimi im erdhi thjesht nga një jetë e imjat, të themi kështu, thjesht një jetë personale, edhe pse titulli është vetë ditari i dhimbjes sime. Kështu e kam marrë frymëzimin edhe shkruajta pak më shumë për nënën, sepse ishtë mungesa ime që unë e shijova gjatë tërë jetës dhe mendoj që dhe shijoj e ndë. Shoqërisë i shkruajta pak, më së shumti i shkruajta gjakut, sepse mendojmë se ajo është një ndër temat aktuale që duhet të diskutohet në këto rrethana, tani si që jemi jetojmë në një shekull krejtësisht pak më të diskutuar për gjakun. Unë thjesht mora atë udhëzimin që të shkruaj disa vargje, të bëj hapin e parë të jetësime dhe mendoj që ende të vazhdoj me këto vargje dhe pas disa kohësh të jem edhe një poet pak më i mirë. Libri Ditari i dhimbjesime ka ardhur në dritë dhe ka kurorzuar ëndrën e autorit fal profesoreshës së tij Trëndelina Deari, e cila ka qenë e para që ka zbuluar talentin e Nevriut gjatë një ore mësimore. Nevriu është në zonsion, duke pasur se vetë lënda e sociologjisë ka karakter shoqëror, shpesh herë kemi biseduar, dhe me thënë edhe tema të lira me nëzënsit, kam vëretur sepse nëzënsve u mungon kjo të shprehin vetë atë që ndjenjë, të shprehin gjenjat e tyre, dhe në një prej orëve, pashë se Nevriu ka talent për të shkruar, pasi që disa poezimi ledzoj, dhe unë me disa profesor të tjerë, i falemenderoj, shfrytëzoj rastin ti përshëndes dhe ti falemenderoj që na mbështetën edhe financiarisht edhe do me thënë emocionalisht na ndihmuan që ëndra e Nevriut të jetë realitet, që ai sot librin që keni në duar të mund ta botoj. Falemenderoj edhe sponsorët që na ndihmuan që ëndra e një të riu të jetë realitet. Deari thekson se edhe për Skype botës, ku urinia është penk i virtuozës rrjeteve sociale, sërish kanë zënës të cilët gjendet potenciali për diçka ndryshe. Si pasaj, për të zbuluar talentet e nxënësve, duhet një përkushtim pak më i madh i mësimdhënësit. Kohrat kanë ndryshuar, mund të potencojnë në një kohë ku rrjetet sociale janë shumë të shprehura, kur rinia jonë tanë ditën e kalojnë para këtyre rrjeteve sociale, por përsëri kemi nxënës që kanë potencial, do me thënë kanë dëshirë dhe kanë talent, si në të shkruar vargje, poezi, në pikture, kështu me radhë. Vetëm mendoj se roli i mësimdhënësve është që këta talente ti zbuloj, të mund t'i mbështes dhe të mundet që prej tyre të nxjerrë më të mirën. Para të pranishmive u recituan edhe vargje poetike, gjë e cila bëri që libri të pritet mjaft mirë nga lexuesit Gostivaras. Nevri Ademi ka lindur në vitin 1998 në fshatin Kalisht, ku ka kryer edhe shkollën fillore. Aktualisht është nxënës i gjimnazit të Gostivarit në vitin e tretë. Ky është libri i tij i parë.